Burime për revistën Klas kanë konfirmuar se Ledri Vula dhe Sara Hoxha janë në krahët e njëri tjetrit sërish. Kriz ka patur, nuk ka qenë për lojë mediatike dhe për klikime siç përflitet, thonë burimet për Klas, duke shtuar se tani kanë gjetur rrugën për të njëri tjetrit sërish dhe jetojnë bashkë me vajzën e tyre po e mblu të lumtur. Hihet dyshimi mbi ndarjen e Ledrit dhe Sarës ka pasur gjithnjë, me dyshen që nuk ka bërë ende një prononcim publik. I vetmi që ka folur është menaxheri i Ledrit, Fatjon Shoshi, i cili ka deklaruar se arsyeja e ndarjes së çiftit është se nuk kanë gjetur gjuhën e përbashkët. Në çdo prononcim ai ka lënë të hapur mundësinë e ribashkimit. Nuk do të thonë që është mbarim i përhershëm dhe nuk do të thonë që kur bashkohesh me dikë të jesh i përjetshëm. Mund edhe të ribashkohen ose të prishen më keq. Gjithçka mund të ndodh, ka deklaruar ai mes të tjerash.